Gjanfize Keko ishte një regjizore shquar shqiptare e shekullit të 20. Ajo ishte regjizorja e parë e filmit shqiptar për fëmijë dhe konsiderohet si pionerja e atij zhanri filmi në Shqipëri. Keko është gjithashtu edhe kineastja e parë femër në Shqipëri. Gjanfize Keko lindi në 27 janar të vitit 1928 në Gjirokastër. E filloi karrierën si montazhiere, një nga 7 antarët themelues të kinostudios Shqipëria e Re në vitin 1952. Pas një përvoje të gjatë si montazhiere e dokumentariste, filloi karrierën e regjizores në vitin 1971. Për 13 vjet, deri në vitin 1984, Keko realizoi 12 filma artistik, që janë dhe sot mjaft të pëlqyer, sidomos për fëmijët. Të realizuar artistikisht, por dhe me vlera edukative, filmat e Gjanfize Kekos kanë konkuruar me dinjitet edhe në festivalet ndërkombëtare. Përveç çmimeve e titujve të shumtë në vitin 1984, u vlerësua me titullin e lartë artiste e popullit. Ka fituar edhe kupën e festivalit të parë për filmin Beni ecën vet në vitin 1976. Gjanfize Keko është edhe regjisorja e parë shqiptare vlerësuar me çmime ndërkombëtare. Në festivalin ndërkombëtar të filmit për fëmijë dhe të rinj në Gjifoni, Itali, ka fituar medalje për filmat Beni ecën vet, Pas gjurmëve dhe Tomka e shokët e tij. Gjanfize Keko u nda nga jeta në 22 dhjetor të vitit 2007.